për të na dhënë detaje më të hollësishme. Xhemil, përshëndes. Gjare re, që është pjesë e njësisë administrative të ndërmenasit të bashkisë së Fierit. Ka ndruar jetë 80 vjeçari Namik Rustemi, i cili rreth një javë më parë u dhunua barbarisht së bashku me bashkëshorten e tij nga shtetasi Ilirë Nukaj, që është edhe ky banor i këtij fshati. Në kohën që ka ndodhur ngjarja, bashkëshortja e tij mori ndihmën e paramjekësore dhe doli jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që i moshuari, pra viktima e ditës së sotme, Namik Rustemi, 80 vjeçari, ka qenë në gjendje më të rëndë për jetën dhe ishte në intubim. Dhe mëngjesin e sotëm njoftuan burimin nga spitali i Fierit por dhe nga drejtoria e policisë vendore, 80 vjeçari ka ndëruar jetën. Ne kemi ardhur dhe kemi ndjekur nga afër kronikën mendimet që kanë dhënë dhe opinionin që kanë dhënë banorët e fshatit se si e njohin autorin dhe viktimën, ndërkohë që edhe mëngjesin e sotëm përsëri ne kemi ardhur dhe pasme ndodhet banesa dhe dyqani që janë në katin e parë të një pallati që ndodhet pas shpinës së time. Ta afrëm familjar të viktimës për uan faktin se Namik Rustemi ishte baba i 3 djembe dhe një vajze të cilat janë në emigracion. Kanë rreth 15-20 vjetë që kanë ardhur këtu në Hoxharën e Re për një jetë më të mirë nga fshati Kasnic i bashkisë së Patosit. Njifet si njeri i urtë, njeri punëtor, pa fjalë, por nga ana tjetër, po banorët e fshatit flasin edhe për autorin e ngjarjes, Ilirë Nukaj, i cili dhe ai si familje, ja familje shumë i mirë, thonë banorët e fshatit, dhe ai ka qenë djalë shumë i mirë, por vajtja e tij me emigracion disa dite më pak, u ndryshoi totalisht atë që nuk dim se çfarë të flasim se cili ka qenë shkaqet që ka ndryshuar ai. Bile ata thonë edhe faktin që disa vite më parë ai ka bërë debat me një bashkëtar tjetër dhe ka gjuetur me thik, gjë i cili dhe domethënë ka qenë tentativë për vrasje dhe drejtësia në atë kohë dënoi me 10 burg. Të paktën këto kanë qenë opinionet e ndryshme që thonë banorët e fshatit të Hoxhar e Re në lidhje me autorin e ngjarjes, i cili është arrestuar nga policia dhe është marrë masa e sigurisë arrest me burg, por njëkohësisht flasin edhe për viktimën 80 vjeçarin Namik Rustemi. I qartë, a dim diçka në lidhje me këtë konflikt që mund të ketë ndodhur, Xhemil, çfarë ka çuar këtë person që të dhunoi barbarisht moshuarin? Nga opinionet e ndryshme që kemi marrë ditën e sotme, po në faktin se janë të dyzuar pasi si autori dhe viktima janë banorë të fshatit Hoxhar e Re. Por ka patur nga ata banorë të fshatit që e kam parë në gjarën nga dritarja, apo ka vajtur nipi djali për të ndimuar, thonë që kishe kërkuar autori, kishe shkuar tek lokali i viktimës, i kishe kërkuar birë, ndërkohë që ai kishte thënë ka shumë llojshmëri bira, çfarë bire do, edhe ka qenë në gjendje të dehur autori, ndërkohë kanë debatuar, ka sharë, edhe në atë kohë ka ndryrë bashkëshortja e viktimës, i ka thënë, po miro dhja për të sharë, pse shanë, ne jemi edhe të moshuar. Këtu ka qenë debati pase që janë gjuajtur dhe ka rëzuar për tokë, kur kanë dëgjuar zhurmën dhe të thirrurat e bashkëshortit, skandal dhe komshinjit për t'i dhënë ndihmën e paramjekësore, kanë njoftuar dhe ambulancën, e cila ka mbritur dhe i ka çuar që të dy burë grua në urgjencën e spitalit të rajonal të Fierit, ku i është dhënë ndihma mjekësore. Bashkëshortja e viktimës, e cila është